Ndërkohë, në Shqipëri, Myftiu i Tiranës Ylli Gurra thot se komuniteti musliman po bashkëpunon me autoritetet shtetërore kundër terrorizmit, duke frenuar rekrutimet e besimtarëve të rinj nga ISIS. Zoti Gurra është një nga antarët e kryesisë komunitetit musliman shqiptar, i cili mori pjesë për krah klerikëve të tjerë në tubimin e Parisit kundër terrorizmit. Ai thot se krimet barbare të ISIS-it në Siri nuk kanë asgjë të përbashkët me fen islame, e cila po keq përdoret prej kriminalëve atje. Në një bisedë me korespondentin ton në Tiranë Ilirana Golli, zoti Gurra vlersoi lart harmoninë fetare që ekziston në Shqipëri dhe me të cilën shqiptarët mund të krenohen. Zoti Gurra, si myftiu i Tiranës dhe si një nga drejtuesit kryesorë të komunitetit musliman shqiptar, a mund të na shpjegoni çfarë ndjenjash dhe çfarë mendimesh ju kalojnë në përmend kur dëgjoni lajmet çdo ditë se luftarët e ISIS-it vrasin dhe persekutojnë njerëz? Si qytetar i botës dhe në përgjegjësinë e myftiut të Tiranës, për te dhimbjes unë ndjehem i tronditur dhe këtu besoj se do të jem po brenda të pranueshmes nga barbaria e shekullit të 21. Pra ISIS apo çka do qoftë emërtimi, vrasjet e njerëzve të pafajshëm, e grave, e fëmijëve, e pjesëtarëve të komunitetit religjionit të tjera për rasti në Siri dhe në Irak. Për te i tyre dhe djegjet makabre nuk janë tashmë më dhimje, nuk janë tragedi. Këto janë barbaria e shekullit 21 e cila do të shnohet kaq e zezë dhe kaq e dhimbshme në historinë njerëzore. Zoti Gurra, si e shpjegoni arsyetimin e tyre se këto krime, këto vrasje ata i bëjnë në emër të një frymëzimi apo në emër të një misioni islam? Si çdo qytetar, si çdo njeri i lirë ndjej për te dhimbjes, ndjehem jo vetëm i prekur shpirtërisht, por ndjehem i tronditur përballë makabritetit, përballë krimeve monstruoze që në asnjë libër, në asnjë ligj shmëri, në asnjë religjion, në asnjë kulturë, në asnjë çka mund të them normë njerëzore, qytetare dhe fetare nuk mund të jo lejohen, por nuk mund të citohen. Pra, nëse çdo shekull për fatin jo të mirë ka pasur barbarit, ka pasur dhimbjet, ka pasur tragedit e veta, për shekullin tonë, për fatin jo të mirë, ISIS-i është domethënia e plot e kësaj barbarie, e këtij makabriteti. Muajt e kaluara ka ndodhur edhe jo pak rekrutime të djemve të rinj shqiptar që kanë shkuar në Siri për të përfshirë në këto luftime në radhët e ISIS-it. A ndodhin më rekrutime dhe çfarë masash janë marrë për t'i bllokuar ato nga Shqipëria? Për fatin e mirë, ne nuk kemi në Shqipëri më, do të thoja, vajtje apo udhëtime të këtij lloji për çlirimin e Sirisa, nuk di kujt tokë e shenjtë apo e pa shenjtë, nga Shqipëria. Ka pasur, është e drejtë pyetja juaj, ka pasur një shqetësim të tillë për para mëse një viti tashmë, pra për udhëtimin, për vajtjen, apo për largimin nga Shqipëria drejt Siris, një numër jo shqetësues, për fatin e mirë, dhe Shqipëria është nër vendet e rajonit që ka numër më të pakt, ndërkohë që sigurisht edhe forcat e rendit sigurisë dhe qeveria shqiptare ka marrë ndërkohë dhe në kohë hapat dhe masat e duhura, por një herë azi edhe Komiteti Mysliman i Shqipërisë, përfshirë nga hierarkët e larkë dhe deri tek ata cilë shërbejnë në teren që janë imamlarët apo hoxhallarët, kanë përcjell në drejtën apo në orientimin e udhëzimeve tona që absolutisht asnjëherë nuk ka pasur, nuk ka dhe sot nuk mund të ketë dhe nesër një çlirim të tokave, të trojeve, të shteteve, të kombeve, të popujve të tjerë. Zoti Gurra, komuniteti musliman në Shqipëri është komuniteti më i madh në numër. Çfarë kontributi mendoni se duhet të jap ose po jep aktualisht Shqipëria në luftën kundër terrorizmit? Duhet ketë një bashkëpunim, një gërshetim të ngusht të qeveri, institucionet shtetërore, komunitetet fetare dhe media, detyrimisht. Pra, çka është qëllimi i këtyre? Komunikimi i ngusht, informim në kohë, në vendin e duhur dhe tek personat e duhur. Kisha një takim me drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit, zotin Artan Didi, posaçërisht për këtë problematikë. Pra, ka një interesim të vazhdueshëm, të përhershëm dhe në vijimësi edhe vetë institucionet shtetërore, sigurisht po të shohim edhe vetë organizat ndërkombëtare, po përqendrohen më së shumti në krimin e këtyre urave, e këtyre kanaleve të përhershme
pra me njerëzit e besimit, për rastin tonë me muslimanë, rastin konkret, që të mund të paraprihet, të parandalohen lindjet e ekstremizme dhe rëshqitjet në radikalizëm. Zoti Gura, a mund të na tregoni çfarë përjetuat në Francë kur morët pjesë bashkë me përfaqësues të komuniteteve tjera fetare të Shqipërisë dhe me kryeministrin në atë protest shumë milionshe të Parisit kundër terrorizmit dhe për krah gazetarëve të Charlie Hebdo? Sincerisht, ndjehem për thënë të drejtën, apo të qenë i sinqert, i drithruar kur kujtoj momentet, ato minuta që ne ishim pjesë e marshimit botës qytetëruar në Paris, 11 janar 2015, bashku me kryeministrin Rama dhe me kreret e komunitetit fetare që janë në Shqipëri, katolikë, ortodokse dhe bektaçanë po ashtu. Pra njësoj si qishim krah për krah, ju e keni për si e dhe ju falendori për këtë, në Paris, pra në bulevarën Voltaire, me katolikin, me ortodokset dhe tjerë, në krah të miliona parizieneve dhe europianë më sakt, ashtu duhet jemi edhe në jetën tonë, qoftë në Shqipëri që përfaqet një realiteti shqiptar, na imponon këtë butësi, na imponon këtë, na ka përcjellë traditë shekullore, pra në harkun e shtetit një shekullor që është Shqipëria, duhet me dojë mos ne spari, e marrë përgjegjësinë personale spari, dhe pastaj për çdo qytetar besimtar mision të vendit, që ta shpjegojmë këtë islam, ta jetojmë dhe për të tjerët të jemi shpresa dhe jo frika. Zoti Gura, ju faleminderit për intervistën. Ju faleminderit.